Një prej hoxhallarëve të njohur në Perëndim po shpjegonte surën Taha. Mes të tjerave, i nderuar i thotë: "Në fund të mësimit, një vajzë re erdhi tek unë. Mendoj se ishte me origjinë kineze, por e rritu në Britani dhe erdhi e më tha: Kam qenë duke menduar për Islamin dhe më kanë tërhequr shumë këto mësime të Kuranit, por nuk jam e sigurt nëse dua të bëhem muslimane." Unë i thash: "Çfarë të pengon të bëhesh?" Ajo tha: "Nuk jam e sigurt." Unë i thash: "Duhet të më japësh një përgjigje më të mirë se kjo." Ajo u mendua dhe tha: "Prindrit, shokët e mi, njerëzit për rreth meje, presioni, stresi." Unë i thash: "Të gjitha këto janë arsye të mira." I thash: "Unë nuk mundem t'u dal përballë këtyre dhe nuk do të them se nëse e pranon Islamin dhe e pranon këtë libër, do të jetë më e lehtë. Mendoj se lidhjet e tua me njerëzit përreth do të vuajnë. Po ta them që tani do të jetë e vështirë. Njerëzit do të jenë shumë të zëmëruar me ty. Çfarë mund të të them? Ty është se qetësia që do e shijosh në zemrën tënde dhe lidhja që do kesh me Allahun ja vlen ta paguash çmimin e saj." Ajo filloi të qaj, qëndronte aty dhe vetëm qante. Dhe unë i thash: "A e di pse po qan?" Ajo tha: "Pse?" I thash: "Sepse ti tashmë e ke pranuar. Zemra jote tashmë e ka pranuar Islamin." Ajo qante edhe më shumë. I thash: "Kur po qan, po më kujton një ajet të Kuranit. Lotët do të rrjedhin nga sytë e tyre." Dhe ajo vetëm sa qante edhe më shumë. Unë i thash: "Ti po qan, sepse je duke menduar të marrësh një vendim. Por treni tashmë është nisur nga stacioni dhe ti po më pyet nëse duhet të hysh në të. Ti tashmë je në të. Treni tashmë është nisur, edhe pse brengosesh se do e humbasësh shoqërinë." Allahu thotë: "E ata që besuan e bën vepra të mira, ata do t'i radhisim ndër më të mirat." Ky ajet nga sure Ankebut ishte zbritur për sahabët që kishin humbur familjet e tyre. Dhe ajo më tha mua: "Si ta them shahadetin? Si të bëhe muslimane?" Dhe unë i thash: "Thuaje shahadetin." Ajo më tha: "Si ta them?" Pastaj e përsëriti shahadetin pas meje: "Zoti madh, sa ngjarje e bukur. Vëllezër dhe motra, ka shumë njerëz me zemër të mirë që duan të përqafojnë fenë e mëshirës, fenë e krijuesit të botrave. Madje edhe shumë prej miqve tanë dëshirojnë të futen në Islam, por kanë frikën e paragjykimeve të familjes, fisit e të tjerë. Duhet u shpjegoni se kur njeriu bëhet musliman dhe muslimane, jeta e tyre ndryshon, ata ndriçohen dhe s'ka problem që nuk zgjidhet. Me durim dhe sjellje të mirë, çdo zemër e ngurtësuar zbutet. Lum për ata që përqafojnë fenë e krijuesit të botrave. Lum për ata njerëz që futen në Islam. Sikur të dinin bekimet, mëshirën dhe shpërblimet që do të merrnin, ata do të përshpejtonin të bëheshin musliman. Zoti na dhën të besim të pastër dhe zemër të kristalt."